Për shëndetje në unë jam Fatmir Dervishi, mësim dhe në si lëndës e matematikës, për ju dhe të gjërë lëndën e matematikës klasa e tëtë, dhe në mësimore që sot do të prezentoj për ju është fuqizimi i fuqis. Rezultatet e të në për lëndë që kemi planifikuar janë, për dhe vërtëton vetit e fuqive me bazat e njëta, dhe zbaton vetit e fuqive të veprimet me fuqi. Literatura që do të përdo nështë, libri matematikës klasa e tëtë bazë, dhe librin me detyra të zgjidhura poshtë matematikës klasë së 8 Mund të përdorni edhe literaturë nga botimet paraprake. Fuqizimi i fuqisë. Të kujtojmë nga nisit paraprake se shprehja e formës a në n e quajmë fuqi, ku a është baza, n treguesi ose eksponenti dhe a në n pra quhet fuqia. Treguesi ose eksponenti duhet të dini që na tregon se sa herë shumëzohet baza me vetveten. Pra të keni kujdes sepse gabon në shumë situata, 2 në 4 është herë 2, herë 2, herë 2. E jo të shumëzohet 2 herë 4 ose 4 herë 2, pra baza të shumëzohet 4 herë me vetë vetën. Që të arim dirit të përkuvizimi se si bëtë fuqizimi fuqis, jemi njësur nga disa shembuj, për mes të cilëve do të nëzirëm një përfundim shumë të lehtë dhe të kjartë se si shumëzohen ose si fuqizohen fuqit. Dëndë katërëtën, kretën të rejtën, është e barabar, nga shënimet paraplake, të në të në të në të në të regon se sa so herë shumëzohet baza me vetë vetën. Pra, dëndë katërëtën, herë dëndë katërëtën, herë dëndë katërëtën, pa shumëzohet tri herë. Duk e ditur se, fuqit me baza të njëta, shumëzohet ashtu që baza përshruat, ndërsa eksponentet në blidhen, 4 plus 4 plus 4, i kemi në blidhen, atë herë, dim se, 4 plus 4 plus 4 mund të shruat edhe në formë të prodhimit, si 4 herë 3, e kjo është të brabart me 12. Pra, 2 në 4 të krenë të rejten është e bëra bartë me 2 në 4 herë të 3 ose 4 në të 2 ditën. Pra po vrejmë që eksponenti së të shumëzon eksponentin brenda klapës. Sembole i 2 kemi marë, kemi ndru vendet, 2 të rejten, krejt kjo në 4 të, rejten, të katërën, eksponenti 4 e së të klape të regon që kemi të drejtë ose duhet shumëzojmë 4 herë me vetë vetën, 2 në të rejten, të rejten, të rejten, herë 2 të rejten, fuqit janë me baza të njëta, baza për shuat, eksponentet në bidhen. 3 plus 3 plus 3 plus 3, kjo është e bëra bërë me 2 në 3 e 4, kjo është e bëra bërë me 2 në të të mjë pra, nëse analizojmë filimin e detyres dhe fundin, vrem që baza është 2, ndërsa eksponenti fitohë si prodhim i eksponentit 4 dhe 3 në këtë rast. Po ashtu në rastin lartë, baza është 2 dhe eksponenti e ja shumëzuar me zetit, pra 4 herë 3 në rastin e përgjithshëm, nëse kemi një fuqi A në më kret në në, atëher eksponentin në të regon që duhet të shumëzot me në herë ose në faktor, A në, në në më, herë A në më, herë A në më, pra shumëzojmë në N faktor. Tani, pasi baza është e njëjtë, atëherë baza përshuët, në dërsta në eksponent kemi n bledhor, sepse në blidhen eksponentet, më plus, më plus, më plus, pa kemi n bledhor ose n bledhës. Kjo është të barabartë me A në herë M. Si për kuvizim, pra mund të nëzirim, se fuqia fuqizot në atë mënyrë që baza përshuat kurse eksponentës shumëzohet. Pra, për gjdo M, presje në element të bashkësisë të në nëmër natyror, A në M, kretë në në, është të barabartë me A në eksponentin M herë në. Pra, baza përshkruat, ndërsa eksponentës shumëzohet njëri me tjetërin. shembullin një, duke zbatuar regullën për fuqizimin e fuqis krye një veprimet. 9a, tren, dyten, krind, në në A, 3 në 2, 2 të në krejnë pesën, në bazë të regullës, baza për shuët, 3, në dërse eksponente shumë zonë, 2 rë 5, 3 në të djetën. Vajzdoj me shembullin e dytë, dhe jathë 3 në 2 të në krejnë tretën, herë 3 në 2 të në krejnë të katër, në të për 3 në të djetën. Kryen fuqizimin e fuqis, baza 3 për shuët, baza 3 përshkruhet, 4 herë 2 8. Bivi stresore kemi shumëzim të fuqive me baza të njëta, baza është 3, aje përshuat, 3, 6, plus 8 është 14, në vitë vetëm përshuat 30. Duk Duke ditur që thuje është pjestim, atër bazat janë të njëta, 3 përshuat, eksponenti lartë minus eksponenti poshtë, zidhja është 3 në të 4. Të. Në shumë situata, mund të themi thjeshtojnë. 34 metrë me 30 djetën, lartë mbetët 34. Pra, mbetët aty ku fëqia ka eksponentin më të madhë. <cuh> në tjeter, x, dytën, y, 5, tretën, në cë, hapim klapën, x herë y përën të katërën, kretë kjo në dytën, herën klapën tjetër, x në dytën, herë y përën të pësën, kretë kjo në tretën, ndërsta në vithësore kemi x në të djetën, kretë kjo në dytën, herë y përën të katërën, kretë kjo në të tretën. Pra në bivithësore kemi fuqizim të prodhimit dhe fuqizim të fuqis. Eksponenti asta klape, nëse kemi prodhim, shkon dhe i shumëzon të gjithë eksponentet në klapa. x1 herë 2 x2. y2 herë 4 y8. Herë, pashtë në klapën 2 kemi një të procedura, x2 herë 3, 6 dhe y5 herë 3, 9, 5 në të pesën Në vitë të sore kemi x10 në krejnë dytën, bazën e x përshuat, 10 2. 20. Y, 4, të në dy njëzët, y4 të në krejnë të rejtën, bazën e y përshuat, qëra 3 12 Tani kemi euh, shumëzu fuqinë e bazës së x në 2 në x në 6 x, x në 8 y në 8 y në 15 baza përshkuet 8 15 23 në vend të kësaj vetëm i përshkuem Tani po i vrimë vjet kuqem kemi thjeshtu, x në t 8 thye për x në t 20 zten, ose mund të themi kryen pjesëtimin e fuqisë së bazës së 8 eksponitit dhe 20, pasi në vitë të jësore, eksponitit është më i madhë, atëherë, në vitë të jësore baza, x në të dëmdjetën, lartë kemi 8x e kemi të jështu, edhe posh me 8x a kam bet x në të dëmdjetën, 12, ose 12x a shumëzor me vetë vetën. Të y, kemi të jështu y, njës të me y, 12 të lartë kemi eksponitin më të madhë, përsa, për një mbëdjetë, lartë betet y të një mbëdjetën. Ose, mund të shkallim me regullën pjestim, baza përshkruat, 23 minus 2 bëdhjet, y në të një bëdhjetën. Shembole 2, për që farë të ndryshores vlejnë barazimet. Kërë flasim për uh, fuqit, atër duhet të dim që dy fuqi janë të barabarta, nëse kanë bazët e barabarta dhe eksponent të barabarta. Edhe në rastin tonë, duhet të gjimë vlerën e ndryshore 6, ashtu që anë e majtë të të vërabartë me anën e djathë. Bazë të regullës së fuqizimit të fuqive, baza 2 përshuat, dërsa eksponente shumë zonë, 5 x 5 x Po vrejmë, kemi fuqim me baza të njëta, atërë nëse fuqit i kanë baza të njëta, ne një du të i barazojmë edhe eksponente. Pra, eksponente i parë është 5 x i vërabartë me 10 pjesë të të dyonët me 5 dhe x është i parabort me 10 pjesë i për 5 ose x është i parabort me 2. Mu të abim edhe provën, zavësojmë në vend të x i 2, pra 2, 2 e 5, 10. 2 në të djetën kemi edhe në anën e djathë. A fërsi që të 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 në gjashmi kemi edhe, edhe në b, të shojmë 3 në gjashtë të kretë në x, 3 si përshuat, 6 të rex është 6 x. Mirë po, po që në onën e djathë kemi nëmëri 729. Pra duhet të uh, kemi kujdes dhe të bëjmë shëndrimin e fuqive me bazat të njëta. Duhet të gjim një numër i cili shumëzohet me vetë vetën, ne e për numërin 729. Në është në tonë është treshi, 36 të në është 729. Bazat të kemi të njëta, anë e majhë dhe anë e djathë, pra ndaj duhet të parazim e 6 në x është gjash, gjash, të parabart me 6, pjesë të me 6 të djonë të parazimit dhe x është të parabart me 1. Pra mund të provoni, anash, të shumëzoni 360 dhejten dhe nëmër 729. Shembuli i tret, krye një veprimet, kemi marrë uh, dy dhe të të cilat kemi edhe eksponent brenda klapës negativ, mi po rastin e bë është kur kemi edhe eshta klapë eksponentin negativ. Detyrat tyrat dhe t'i punojmë duke u bazuar edhe në regullën se kur eksponentin është negativ, atër e shkëm në vitësore, dhe do të bani në mend që nëse kemi prodhim, atëherë, nëse eksponit është negativ, a i shkot në në vithësore. Pra, A në minus 2, kalën në vithësore dhe bët A në dytën. Ose, së pare mund të shumëzojmë eksponentet, të lirohme nga eksponentet jashtë të klape, e pas taj të bëjmë edhe shëndrimin e fuqive me eksponent negativ në fuqive me eksponent pozitiv. Në rastin ton, eksponentet jashtë të klape është 2, dhe pasi që kemi shumëzim brenda klopës, atër eksponenti jashtë të klopës shkon dhe shumëzon të gjithë eksponentit. A minus 2 herë 2 është A në minus 4. Minus 3 herë 2 është minus 6, ose B në minus 6. Edhe në vitë të sore, po e vrim, eksponenti 2 shkon shumë y 2 herë 2 në 4, dhe x në minus 3 herë 2 kër shumë zonë është x në minus 6. Tani nëse kemi Uh, eksponent negativ, atër në bazë të regullës kemi thonë që eksponent të në vitë tjësore dhe bëhet eksponent plus. Pra fuqia shkot në vitë tjësore dhe eksponent të bëhet plus. Edhe B-6 kalë në vitë tjësore dhe eksponent të bëhet plus 6. Ndërsa, nëse kemi x-6 minus në vitë tjësore, atër, këtë nëse si në thujë për x-6, në gjashten, atër është ty se dy dhe me këtë rast kalën lartë dhe është x-6. në të Pra, Nëse s'kan eksponent negativ, ata mbesin aty ku janë. Nëse kanë eksponent negativ, e ndron vendin e mbrojtjes si me ndëmbrues. Mirpo, kjo është si, si rrjedhoj që x të minus 6 shndrohet në thysh të dy fesh, një thyje për x në 6 të bazë rregullës dhe pastaj se jashtë shkon mbi v thyesore. Thjeshtim do kemi sepse të gjitha bazat i kemi të ndëshme dhe detyra përfundon. Nën b, pastaj kemi marrë një ku kemi eksponent negativ, mirpo, këtu kemi edhe eksponent negativ, kemi edhe jashtë. Kemi thyshtu së pare 219, ka dalë një 2 për 5, sepse pjeshtim për 2 është 1, pjeshtim për uh, 2 është 5, kemi a në eksponentin minus 2, ka kalu në mbi thyshore, dhe a në eksponentin minus 5, ka lëmë mbi thyshore, thash krijo thyshë dë feshtë, dhe ka si e jashtë mbi thyshore. Tanë e eksponentin negativ, nga jashtë shumë zënë eksponentet brenda, O, 5 herë minus 2, minus 10. 5 e koeksponentin në, një herë minus 2 është minus 2. 2 herë eksponenti minus 2 është minus 4. Prap kemi një ndryshim, minus 5 në minus 2 është një thujë për 5 dytën, dhe si është me kalën jashtë, kalën lartë, 5 dytën, A në minus 4 është një thujë për A në 4 dhe si është në kalën prapë lartë, dhe A në minus 10 në basë të regullës kalën në në vijë thujësore. kemi thjeshtim, A katër të testohet katë me A 6 dhe mbet, me A në dhjetën falje, dhe mbetet në vitësore A 6 5 dytën është 25. 5. Pra rruga e zidës është A fërës të ishtë në gjashme, ose gati tërës të ishtë të në gjashme, mirë po, vetëm keni kujdes të eksponentet negativë. Sukses e dhe mirë pafshim në legjratën e rad